Teksa numërohen ditët e fundit përpara përfundimit të afatit ligjor për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës, debati politik për emrat e mundshëm është intensifikuar. Ministri i Punëve të Jashtme, Glauk Konjufca, ka theksuar se figura që do të vinte nga familja Jashari do të kishte mbështetje të gjerë jo vetëm politike, por edhe shoqërore, duke e cilësuar si një kandidat që do të bashkonte spektrin politik dhe qytetarët përtej ndasive partiake. Sipas tij, trashëgimia simbolike dhe sakrifica e familjes së Adem Jasharit përfaqëson një pikë referimi kombëtare, çka do të bënte procesin e zgjedhjes më pak konfliktuale dhe më konsensuale. Megjithatë, Konjufca sqaroi se nuk i takon atij të flasë në emër të familjes Jashari dhe as të konfirmojë nëse ekziston vullneti i tyre për të hyrë në garë. Në të njëjtën kohë, presidentja aktuale Vjosa Osmani ka shprehur publikisht ambicien për një mandat të dytë pesëvjeçar, por mbështetja parlamentare për kandidaturën e saj mbetet ende e paqartë. Për të siguruar zgjedhjen e presidentit nevojiten votat e mjaftueshme në Kuvend, ndërsa dështimi për ta përmbyllur procesin brenda datës 4 mars do ta çonte vendin drejt një krize institucionale dhe mundësisë së zgjedhjeve të reja. Këto zhvillime vijnë në një moment delikat për skenën politike, ku partitë po zhvillojnë konsultime intensive për të gjetur një emër që të sigurojë shumicën e nevojshme dhe të shmangë përplasjet e panevojshme. Emri i presidentit të ardhshëm pritet të jetë vendimtar për stabilitetin politik dhe drejtimin institucional të vendit në vitet e ardhshme.